Bjen në grup tonë e vetë. A po beson ti kësi teori konspirative që tash më po fliten për rendin e ri botëror, se ti konspiracionist politik? Po, tash rendi i ri botëror gjithmonë ka qenë luftë për t'u kriju. Unë lexoj librat konspiracionit e këto teoritë i dëgjoj, shikoj filma, kam po. A ju beson se? Po dhe janë për t'u besu. Janë për t'u besu. Për shembull, që ne kemi marrë një vaksinë inteligjente kundër koronavirusit, një mikroçip e kështu. Dëgjo, nuk du t'ju përzihem njerëzve në një rrafsh cilën unë nuk e zotroj shumë, thash tjetër është me lexu e me dëgju e me shiku, po po nisem prej asaj, domethënë, prej teorisë të konspiracionit politik ndërkombëtar, që ndërlidhet në mënyrë absolute edhe me këtë konspiracionin e rendit të ri shoqëror, e zvoglimit të popullsisë e tjera e tjera, por e dim që Perëndimi e ka rrëzu Reza Pahlavin në Iran, mbretin ma modern, dhe e dim që Irani është djepi, ka qenë djepi i kulturës dhe i civilizimit e i shkencës botërore. Domethënë, matematicientët ma të mëdhaj, fizikantët ma të mëdhaj, alfabeti, të gjitha janë shpikje, shpikje e Lindjes, edhe konkretisht e Iranit. Çka boni Perëndimi për ta rrëzu një mbret shumë modern, i cili do të krijonte një shtet modern të Iranit? Këta e rrëzun dhe futën një njeri shumë të çuditshëm, shumë urrejtës për njerëzimin, për çdo njeri normal, e futën Ajatollah Homeinin. E çunë prej Parisit, ishte azilant në Paris, dhe e dërgun atje për të rrëzu mbretin e Iranit. Kalojmë në pjesën e dytë, si e vazhdimësi e teorive të konspiracionit. E fuqitë e mëdhaja botërore të Perëndimit i thanë Saddam Husseinit: "Mëshoja pak Kuvajtit." Dhe kur kuvajtianët shkun me paret e tyne, domethonë komplet në Amerikë, amerikanët ju thanë se na jav hjekum qafe Sadamin, edhe i mshun Sadamit, bam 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 bam, e kthyn mbrapa, e shlirun gjoja Kuvajtin, dhe pastaj i thanë Sadamit: "Futja Homeinit." Edhe u bon lufta 10-vjeçare Iran-Irak, 10 vjet luftë, 10 vjet me humbje, me vrasje 2 milion njerëzve, e me miliona të tjerë refugjat. Pastaj i erdhi radha, do me thonë, m'ja fut këta Saddam Husseinit, edhe e zhduken. E Afganistani, 85% të spitaleve botërore, të spitaleve botërore, perëndimore, furnizohen me opium nga fushat e pasura me drogë të Afganistanit. Që këto pak kush e goti kërkush nuk e din. Dhe u fotën këta në Afganistan atje. Bam, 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 gjithmonë dy fuqi, gjithmonë duke luftu për kontrol dy fuqi, Rusia në anën anë, Rusia në anën anë dhe Amerika në anën tjetër. Rusin duke mbështet në formë të heshtur Kina, në formë të heshtur, sepse kinezët janë tregu shumë pragmatik në mbështetje ekonomike. Ata i shikojnë interesat e veta ekonomike. Dhe pastaj, do me thonë, u bon lufta atje. E vim te Bashar al-Assadi, që po ashtu është një njeri shumë modern. Tash hyni lufta në Sirin mes dy superfuqive, atje janë duke u bon luft mes Rusisë dhe Amerikës. Dhe për me kuptu këto teori reale e konspirative, politikanë tonë haber nuk kanë, sepse po të kishin haber, do të silleshin ma ndryshe në raport me ndërkombëtar. Tani, mos harroni diçka që u kriju, ka teori të ndryshme se kush e krijoi ISIS-in. Do me thonë, shefi kryesor i ISIS-it, kam po dokumentar, kam lexu artikuj, është një izraelit. Do me thonë, ka qenë një izraelit. U bon lufta ISIS-it, u bon një shtet islamik atje ISIS-it, Edhe u futën këta aleatët perëndimorë së bashku me kurdët. I morën kurdët që kurdët të cilët ishin kundër Turqisë, ndërkohë që Turqia ishte anëtare e NATO-s, ndërkohë që Turqia është superfuqi e NATO-s për këmbësori, domethënë ushtrinë tokësore. Momentin që i kryn këta i realizun planet e veta atje me Bashar al-Assadin në Siri, ja u kthyn shpinën kurdëve. Dhe i thanë i thanë Erdoganit futjau pak, edhe ja u mëshoi ai atje bam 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 bam, do thot ta dini që 40 milion kurd, 40 milion kurd nuk kanë atdhe t'vetin. Këtu është arsyeja pse unë e mbështes Amerikën në raport me Kosovën. Jo që mu më hyn punë diçka Amerika, mu personalisht. Kurrë, hiç në mënyrë absolute. Unë muj qëtash, çka dush me të thonë për Grenellin e për Trumpin e muj me të thonë ma hajvan president nuk ka, hiç pes pare nuk jap. Por, nuk mundem unë me fy një, një shtet amerikan ose një, një, një superfuqi botërore, kur është garantuesi kryesor i ekzistencës të fëmijëve të mi. Prandaj, 2 milion banorë, që s'jemi as 2 milion banorë, që s'jemi fare 2 milion, por duke konsideru Amerika kombin shqiptar si kombi ma pro-amerikan, dhe duke ditë që grekt, grekt, janë dhe italianët, dhe italianët, e mos të flasim për të tjerët, janë anti-amerikanët ma të mëdhaj. Anti-amerikanët ma të mëdhaj, Ondrra e vjetër e amerikanëve ka qenë që në gadishullin ballkanik me e kriju një shtet shqiptar i cili do të krahasohej me Izraelin në vendet arabe. Domethënë, këta dojnë me bo një mini Izrael këtu me baza ushtarake, është Pa dyshim shumë e çuditshme për njerëzit që nuk i njohin këto teori me bo pyetjen si ka mundësi një Shqipëri rrecke zhele zhele e rrecke rrecke me u bo anëtar i NATO-s. Por e futën amerikanët. Sot Shqipërinë e ke anëtar të NATO-s. E futën Malin e Zi. E futën Maqedoninë. Jemi gjallë, jemi gjallë, e mos foli për Kroacinë që është këto. Jemi gjallë që do të futet edhe Serbia në NATO. Do me thonë, se Kosovë.